Kreu i BDI-s Ali Ahmeti mbështet rigjykimin për 27 prillin. Ahmeti përsërit qëndrimin se më 27 prill nuk ka pasur akt terrorist, por dhunë dhe sulm ndaj deputeteve, liderve politik dhe gazetarve. Ai bën thirrje organeve të drejtësisë të zbërthejnë dhunën e përgjakshme në kuvend. Tu mendoj që këto ngjarje janë të dhimbshme, është ushtruar dhunë ndaj përfaqësuesve të popullit, është ushtruar brutalitet, por jo edhe vlerësimi akte terroriste, do të thotë se cilat janë aktet terroriste dhe çfarë kualifikimi është akti terrorist. Kështu që mendoj që organet e drejtësisë ta zbërthejnë të tërë situatën, është një situatë tepër e komplikume. Ahmeti shton se ngjarjet nuk ishin të papritura, por nëse turma ka qenë e organizuar ose jo, këtë sipas tij duhet të dëshmojnë organet hetuese. Nuk kanë qenë ngjarje të papritura, sot i kemi diskutuar në Parlamentin e Republikës Maqedonisë së Veriut, para se të ndodhin këto ngjarje. Do të masa ka qenë euforike, mas e organizuar apo e vet organizuar, këtë duhet ta shpjegojnë organet e drejtësisë, dhe uroj që sa më shpejt që të ketë një epilog përfundimtar. Kreu integristëve nuk ishte prezent në ngjarjet e përgjakshme të 27 prillit në vitin 2017, edhe pse në ato rrethana për herë të parë ishte zgjedhur një shqiptar për kryetar kuvendi.